Klima e biznesit duhet të jetë përparësi e qeverisë, sipas ambasadores amerikane në Tiranë Juri Kim. Në asamblenë e përgjithshme të dhomës amerikane në Shqipëri, ambasadorja Kim tha se prioritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë demokracia, mbrojtja dhe biznesi. I bëjmë thirrje qeverisë t'ia përparësi klimës së biznesit. Duhet të vazhdojë reforma në drejtësi, të zgjidhet problemi pronave, të rritet konkurenca e ndershme, që të gjithë investitorët të luajnë me të gjitha rregullat të drejta dhe transparente. Duhet të shpalosen burimet e mëdha që ka Shqipëria. Ndërsa presidenti i dhomës amerikane Enio Jaço kërkoi që Shqipëria të luftojë ekonominë e zezë, koston e së cilës e paguajnë bizneset e ndershme dhe e marrin në konsiderat investitorë të huaj potencial. Sipas tij, ekonomia shqiptare e karakterizohet nga trehije, e bardhë gri dhe e zezë. Jaço shtoi se bizneset e rregullta, si ato anëtare të dhomës amerikane të tregtisë, paguajnë kostot e anës së errët të ekonomisë. Ndaj ai kërkoi nga qeveria më shumë përpjekje në krijimin e praktikave të drejta, konkurruese dhe të ndershme. Ne përgëzojmë qeverinë për nismat në reduktimin e informalitetit të ekonomisë gri përmes faturimit elektronik të detyrueshëm, por ne inkurajojmë atë që të bëjë më shumë përpjekje për të çrrënjosur ekonominë e zezë, duke pranuar programe perëndimore mbi praktikat kundër pastrimit të parave. Këto masa do të rrisnin interesin e investitorëve serioz drejt Shqipërisë. Dhoma amerikane ka propozuar një paketë me ndërhyrje ligjore për përmirësimin e klimës së biznesit dhe shpreson për të punuar bashkë me qeverinë dhe forcat politike në komisionet parlamentare për implementimin e saj.